Kështu në pas dite, ekipi basketbollit të Utah i rikthehet në ndeshjeve të kampionatit kombëtar pas ndërprerjes 2 javore për shkak të impenjimit të ekipit kombëtar të basketbollit. Gjatë kësaj periudhe djemtë e detit janë stërvitur intensivisht për të përballuar pjesën e mbetur të kampionatit, i cili kulmon me ndeshjet e play-offit për të cilët të Utah e ka prerë me kohë biletën. Ndërkohë është punuar për integrimin e dy lojtarëve të rinj të ofruar nga të Utah Basket në sezonin dimëror. Stacioni i radhës i të Utahs është ekipi i Tiranës, që shikohet si një ekip i fortë dhe të cilit nuk duhet nëmbletësuar asnjë element. Kapiteni i ekipit të Utah, Kristi Gorea, thotë se skuadra është përgatitur seriozisht dhe i ka të disponueshëm të gjithë lojtarët për këtë sezon të mbetur të kampionatit. Këto dy javë na kanë shërbyer shumë për të konsoliduar grupin me ardhjet e reja që kanë qenë gjatë kësaj kohe. Edhe mendojnë se jemi stërvitur mirë dhe për ndeshjen në nesër ndaj Tiranës jemi gati. Tirana është një ekip që edhe pse është në pozicion të para fundit nuk duhet në vlerësuar, sepse është një ekip që luan fort gjithmonë edhe i shfrytëzon letësirat që lejojnë kundështarë, do më thënë, nga në vlerësimet që i bëjnë. Kështu që nuk duhet të në vlerësojmë dhe duhet të futemi që nga minuta parë, do më thënë, shumë agresiv edhe për të kryer detyrë. Vim nga një pausë dy javore dhe çunat janë kanë shumë dëshirë, domethënë, që të rikthehen në fushë dhe besoj që ndeshja ndaj Tiranës do të shërbejë që secili të tregojë ato aftësitë e veta dhe çfarë kanë bërë në stërvitje gjatë këtyre javëve dhe të rifuten në ritmin e lojës. Për këtë ndeshje janë të gjithë lojtarë në dispozicion dhe shpresojnë të vazhdojnë kështu deri në fund kampionatit. Ndërsa lojtari Rame deklaron se afrimi lojtarëve të rinj e ka forcuar ekipin dhe Tirana sipas tij shikohet si një ekip me grind që mund të bëjë surprizë në çdo ndeshje, edhe pse organika e saj nuk është e plotë. Yeah, I think we're ready. Mendoj se jemi gati, jemi stërvitur mirë gjatë këtyre dy javëve, duke bërë pjesë të skuadrës dhe dy lojtarë të rinj që do të japin kontributin e tyre. Unë personalisht pas dëmtimit jam rikthyer për të luajtur dhe jam në gjendje të mirë. Është ekipi që luaj me zemër në të gjithë kampionatin. Është ekipi që ka dëshirë për fitore. Kanë mentalitet fituesi. Ndoshta nuk janë ekipi më i talentuar në kampionat, por që në çdo ndeshje ata mund të surprizojnë. Por amen, të Utah është absolutisht ekipi më i mirë në kampionat dhe se do ta fitojë titullin. Pa të shim, besoj që ekipi është i gatshëm për të shpallur kampion dhe ky është objektivi. Në çdo ekip që kam luajtur, si objektiv kam pasur që skuadra të dalë kampion dhe besoj që edhe në këtë kampionat, skuadra ku luaj të dalë kampion. Suksese! Shumë faleminderit, thank you.